Sanit, është një të situatë mund të krasoj me vitin 2019, ku filloj dhe viti pandemik në Shqipëri, ku shumë qytetarë ndëshin pranë në dyqaneve apo magazinave, ku shite i mjedhja apo produktet të, të ndryshme ushimore. Në supermarketet e qytetit të Elbasan, kemi një flukë qytetarës e cilët shkojnë për të blerë ushimet me shumitës të filluar nga 2-3 karotës e supermarketi për person të cilët blenë për arsye se kanë frikë se mund të fillojë dhe lufta në Shqipëri për të arsye dhe vetë supermarketit aktualisht në këtë moment supermarketet në Elbasan nuk kanë bërë ndonjë rritje të madhe por varion çmimin nga 100 lekë në 200 lekë më shtrenjtë me lekë të vjetra po flas për çdo produkt që shesin ato në zdo, në ambientin e supermarketit të tyre dhe pse ato bojnë thirrje qytetarëve qyri që, që nuk ka nevoj për panik pasi furnizime ka dhe magazinat janë prote për plot në ushime dhe për të sue nuk kam se të kemë frikë këtë qytetarët, por nga nga tjetër këto të funit të blenjë me shumis me karotës në për supermarkete ku zhdo pas dite supermarkete të qytetarët e Elbasan janë plot me qytetarët të cilët shkojnë për të ble ushime. E një situatë në dhe, dhe në magazinat e mjedhin në qytetarët e Elbasanin ku mm -hmm. shkojnë shumë familjarë për të blerë mjedin në këto zona, duke filluar me automjetin nga 2-3 thasë për person në këto magazina, dhe pse të shmimin është rritur në, në, në magazina, pasi mendojnë që mund të maroj shumë shpejt të furnizim, pasi që dhe vesh shumë qytetarë shkojnë shdo të ditë për të blerë mjedin në, në magazinat e tyre dhe tektarët, dhe të për të rritur të shmimin, pas që është e madhe për prodhimi dhe ardhja të më thënë nga eksportuar e si madhe shumë e vogël, ku kujtojmë këtu që para disa ditë është tragedi funin me mjën, me grur nga Rusia që kam bëritur dhe për të ashtu ne jemi blokuar sa i përket të eksportit me anën ruse dhe për të ashtu e shumë qytetarë kam frikën e mbetjes së tyre pa pa bukë marrë gjën kryesore dhe për të arsye ato shkojnë për të marrë për të marrë më shumë mjedh në magazinat e qytetit të Elbasanit. Fakti tjetër është edhe rritja e çmimeve të perimeve në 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 markatën e qytetit të Elbasanit, pasi uh, 1 kg domate vijon nga 2500 lek 3000 lek të vjetra, uh, edhe kështu me radhë të gjitha perimet e tjera të cilat kanë pasur një rritje gati 50% të çmimit të tyre, ku dhe shumë qytetarë përshkojnë shkojnë për të bler pasi kanë frikën e, e një e një lufte të tretë botërore duke kapur dhe pjesën e Shqipërisë. Në fakt do të thojë edhe për pjesën e naftës, pasi edhe nafta vjen nga 2200 lekë në qytetin e Elbasanit, gazi vjen nga 1500 lekë të vjetra dhe benzina ka arritur të kapi vlerën dhe në 2500 lekë të vjetra për liter të cilët e në për karburandet e qytetit e Elbasanit. Qartë, ndërkot do do të flisim.